Nga prekazi, ku ishim në një lidhje direkte me kolegen Leonida Bajrami, do të shkojmë në Roma, tjena përret kolege e sërit të vë Alba Kepi. Alba, mirëmëngjes, gëzuar ditën e pavarësisë. Gëzuar edhe shqiptarëve, emigrantë, diasporës, kudo që ndodhen. Besoj që edhe shqiptarët që jetojnë dhe punojnë prej vitesh në Itali duhet të kenë përgatitur, le të themi, ceremoni për të festuar ditën e sotme. Është një ditë që pritet çdo vit, pasi është dita ku dhe bashkohen jo vetëm për të festuar ditën e flamurit, por edhe për të kënduar shqip, për të dëgjuar muzikë shqiptare. Në Itali ka me 10 shoqata shqiptarësh, të cilët presin këtë ditë dhe kanë prej disa javësh që organizohen në qyteza, në komuna dhe në qytetet më dha, për të bërë një ditë feste, për nderuar ditën e flamurit, por dhe për të takuar me njëri tjetrin dhe të kujtuar traditat shqiptare, me muzikë shqiptare, këngë shqiptare. Është një moment i bukur pasi mblidhen të gjithë shqiptarët bashkë dhe jo vetëm ngjyra e kuqe, por dhe të dëgjosh shqip, të këndosh shqip, është një ditë e bukur dhe sot. Alba, nga atmosfera e festës, do të kalojmë për fat të keq në ngjarje jo fort të këndshme që kanë për protagonist qytetar shqiptar. Ka rënë arrestohet për shpejtësi një shtetas shqiptar në Itali, duke qenë se po i jepte makinës me një shpejtësi tej normave të lejuara, por surpriza qëndronte pikërisht brenda automjetit të këtij shtetasi shqiptar. I gjendet. Po, në fakt, duke ishte një operacion rutin, një ndalimi, një personi që po jepte automjetit me një shpejtësi të lartë, por në fakt, surpriza që se brënda këti automjeti u gjendë drogë, kokain, që mund të sillte një fitim rreth 2 milion euro. Flitet për një shtetas shqiptar, 50 vjeçar, me inicialet SD, ndalimi i tij është bërë në autostradën mes Brindisi dhe Leqes. Shqiptari 50 vjeçar ka rezultuar se jeton prej shumë vitesh në qytetin e Leqes. Gjatë ndalimit nga policia e krimit ekonomik, në këtë autostrad lise mes dy qyteteve të jugut Italis, pra Brindisi dhe Leqes, është vënë re se ka qenë mjaftë nervozë dhe ka sjell dyshime kjo sjellje e tij. Automjeti është dërguar për një kontroll më teknik, më intim, në kazermën e afërt të Guardi Financës së Leqes, dhe aty është gjetur një modifikim i automjetit dhe fsheu brenda tij janë gjetur rreth 15 pako nga 1.1 kg secila kokainë. Pra gjithsej janë kapur 17 kg kokainë dhe sipas ekspertëve të antikrimit italian, nëse do të shitej në tregun e zi, do të sillte një fitim pra rreth 2 milion euro. Më njëherë është marrë në pyetje shqiptari, nuk ka pranuar të përgjigjet pyetjeve të hetuesit të gjyqësor dhe tashmë procesi, ai është vënë në masë arresti me bukë dhe tashmë pritet një proces gjyqësor, por një herë është hapur dhe një hetim nga ana e prokurorisë për të kuptuar se nga vinte droga, meqense ai udhtonte nga Brindisi, po llogaritë kujt organizate trafikohej dhe nëse shqiptari ka pasur dhe ka lidhje me grupet kriminale qoftë autoktone pra të Puljas, qoftë edhe ato shqiptare. Një tjetër ngjarje e rëndë ka ndodhur 2 ditë më parë në Itali ku ka humbur jetën një shtetas shqiptar, është ekzekutuar, më saktë autorët i kanë bërë prit dhe dyshohet se e gjithë ngjarja ka ndodhur për larje e sapesh. Për kë bëhet fjalë dhe në Çrrethana ka ndodhur kjo ngjarje e rëndë? Është një ngjarje e cila i shënohet asaj të Kronikës së Zezë, faqeve të Kronikës së Zezë, ku po doja nis kemi shqiptar, një shqiptar viktimë dhe një shqiptar dhe shqiptarët të cilët janë autor të këtij krimi. Në fakt është një ngjarje delikate që është ende në hetim nga autoritetet italiane. Thuhet se është ekzekutuar për shkak të hajsapeve të hapura që kishin me njëri tjetrin. Unë jam e pak rezervuar në zbardhjen e gjithçka që ka ndodhur, pres në fakt gjatë orëve në vijim të kemë shumë informacionin mbi këtë ngjarje, por padyshim është një ngjarje tjetër kronikozese që rëndon edhe në jetën e emigrantëve shqiptarëve të ndershëm që jetojnë në Itali. Ndërkohë një tjetër ngjarje e rëndë ka ndodhur në Itali,
Vajza e vogël ka rënë aksidentalisht nga dritarja dhe nëna ka vendosur që të vetë flijohet në spital më njëherë pasi ka mësuar këtë lajm të rënd. Tori, kjo është nga ngjarjet tragjedike dhe tragjike dhe dramatike, me të drejtën, ka ndodhur në Catanzaro, në Calabria, pra në jug të Italisë, ka ndodhur një atë që këtu në Itali quhet Casa Familia. Do të thotë është një shtëpi familje ku zakonisht jetojnë nëna, të cilat janë në vështirësi ekonomike, nëna të cilat o përsekutohen nga ish partnerët apo kanë një histori të rëndë në jetën e tyre. Pra quhen Casa Familia pasi shteti italian i jep një mbështetje sociale për të jetuar dhe për të pasur një jetë dinjitoze të paktën gjatë ditës. Ka ndodhur kjo ngjarje në vajza 7 vjeçare, ka rënë thuhet aksidentalisht nga balkoni, është në gjendje të rëndë shëndetësore, është e intubuar në spitalin e Catanzaros, por në momentin që është dërguar dhe është marrë në kujdesin e repartit të terapisë intensive të spitalit e Catanzaros, ka qenë shoqëruar dhe me nënën e saj. Nëna është ka hapur një nga dritaret e korridorit të spitalit dhe është hedhur, pra kemi ngjarje tragjike. Se ka përballuar dot, me shumë gjasa flas për persona të cilat kanë probleme, derisa tham që jetojnë në një casa familje, pra një shtëpi familje nga shteti, me siguri ajo ndoshta ka ndjerë fajin se nuk është kujdesur siç duhet për vajzën e saj. Flasim për një 7 vjeçare e cila vazhdon të jetë në gjendje të rëndë, të futojë për jetën. Fatkeqësisht nëna e saj ka humbur jetën. Dhe do të kalojmë tek marrëveshja e shumë përfolur ndërmjet Ramës dhe Melonit për emigrantët. Meloni po përpiqet, le të themi, me të gjitha mënyrat për ta shpëtuar këtë marrëveshje, duke qenë se edhe shumica e stafit tashmë janë rikthyer në Itali dhe kampi i gjadrit është i zbrazur. Cili është hapi i radhës i qeverisë italiane? Në fakt, dje ka qenë ditë mjaftë rëndësishme për këtë pakt, pasi është votuar ndryshimi që e fuqizon këtë pakt, është votuar në dhomën e deputetit parlamentit italian, ka marrë një shumicë votash, rreth 108 vota kanë qenë pro, të cilët kanë votuar se kriteri vendet e sigurta bëhet primar në paktin mes Shqipërinë për të strehuar dhe dërguar emigrantët në Shëngjin dhe në Gjadër. Ky është një hap i rëndësishëm që ka bërë qeveria Meloni, duke e fuqizuar këtë pakt dhe duke hequr ato kompetencat e gjykatave civile të drejtës së emigracionit, të cilat marrin në shqyrtim kërkesat e azilantëve. Pra, për të mos pasur më një rikthim pas emigrantëve, siç ka ndodhur në dy herët e shkuara. Por një herë është me këtë draft ligje që është aprovuar në Asamblen Parlamentare të Dhomës së Deputetëve, është shtuar dhe amandamenti që jep fuqi gjykatave të apelit të marrin në shqyrtim kërkesat nëse refuzohet pra qëndrimi i emigrantëve në territorin shqiptar. Pra është kaluar me shumicë të votash në dhomën e deputetëve, qysh dje është kaluar tashmë për të analizuar dhe votuar në dhomën e senatit, dhe si pas kohës që unë kam dispozicion të pakë nga burimet, është që brënda datës 11 djetor, ose më sakë brënda datës 10 djetor, ky draft ligjor duhet votohet edhe në Senat dhe një herë sa po votohet në Senat, do të thotë se pakti Meloni Rama bëhet mjaft i fuqishëm me këtë kriter primar të vendeve të sigurta dhe do të funksionojë. Dhe me shumë gjasa mund të kemi një udhtim të ri të emigrantëve drejt të Shqipërisë. Këto janë ato rrisit, por mes kësaj kohe deri datës 10 ditor, kujtoj edhe një herë që me datë 4 ditor presim vendimin e gjykatës lart. Se çfarë do të ndodhi me do të thonë është apelimi që ka bërë ministri i Brendshëm Matteo Piantedosi kundër gjykatës së Romës, e cila detyroi emigrantët të ktheheshin nga Shqipëria
drejt Italisë. Dhe për kuriozitet, ky draft ligje me këto amandamente të shtuara që u bën në minutën e fundit dhe që u aprovua dje në dhomën e deputetëve, është quajtur amandamenti apo ligji Musk, për Elon Musk, për faktin se më njëherë këto ndryshime i kanë ardhur pas një Twitteri të bërë nga Musk në X, pra i cili thoshte se gjykatat italiane apo gjykatat italian duhet të jenë, duhet të largohen dhe nuk duhet të kryen më detyrën e tyre. Një reagim që soli edhe një deklaratë fortë nga presidenti italian. Pa tjetër, por që thuhet, apo të pak të nga analistët italian politikës, apo dhe nga opozita, e që uajnë se mbas kësaj deklarate të Musk në Twitter, po në X, qeveria Meloni me parlamentarët e saj, ka reaguar duke bërë të shtesë dhe duke zhveshur kompetenca të gjykatëve të Romës, pra të gjykatës civile të Romës, duke kaluar gjithçka pra në duat të gjykatëve të apet. Pra le të themi që në i farë mënyre ka ndikuar për të nxjerrë jashtë loje. Absolutisht po, pasi ka ardhur më njëherë pak orë pasi Musk ka bërë këtë Twitter, këtë X, dhe kujtojmë se Musk ka një misi mjaft të ngushtë me Giorgia Meloni. Alba, të falenderoj shumë për të gjitha informacionet, detajet që ndave me ne këtë mëngjes, edhe njëherë gëzuar ditën e flamurit. Gëzuar, faleminderit juve, punë të mbarë. Kalosh sa më mirë.